Sadsa alarm për variantin e ri të COVID. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Qendra Amerikane për Kontrollin dhe Parandalimin e Sëmundjeve ka deklaruar se po gjurmon një linjë të re, shumë të mutuar të virusit që shkakton COVID-19. Linja quhet B.2.86 dhe është zbuluar në Shtetet e Bashkuara, Danimark dhe Izrael. Ndërsa mësojmë më shumë për B.2.86, këshillat e QC-së për mbrojtjen nga COVID-19 mbeten të njëjta, njofton agjencia. Organizata Botërore e Shëndetësisë, OMS, më herët ka thënë se e ka klasifikuar B.2.86 si një variant nën monitorim për shkak të numrit të madh të mutacioneve që mbarë. OMS tha se, deri më tani, vetëm disa sekuenca të variantit janë raportuar nga një pjesë e vogël e vendeve. Linja e re, e cila ka 36 mutacione nga varianti aktualisht mbizotërues i COVID-it QBB.1.5, kthehet në një degë të mëparshme të virusit. Ekspertët e SADSA thonë se mbetet për të parë nëse B.2.86 do të jetë në gjendje të tejkalojë shtamet e tjera të virusit ose të ketë ndonjë avantazh në shmangjen e përgjigjeve imune nga infeksioni ose vaksinimi i mëparshëm. Analiza e hershme tregon se varianti i ri do të ketë shpëtim të barabartë ose më të madh se QBB.1.5 nga antitrupat e krijuar nga variantet para Omicron dhe të gjeneratës së parë të Omicron. Në varianti Omicron QBB.1.5 është lloji i shënjestruar në vaksinat e ardhshme përforcuese të COVID. Diapozitivet e blohën vënë në dukje se skenari më i mundshëm është që B.2.86 të jetë më pak i transmetueshëm se variantet dominuese aktuale, kështu që nuk përhapet gjerësisht, por nevojiten më shumë të dhëna të renditjes. Shqetësimi i më i madh do të ishte se mund të shkaktoj një rritje më të madhe të rasteve se sa ajo që kemi parë në valet e fundit, thekson doktori në SADSA, Long i cili shton se vaksinat përforcuese do ndihmojnë ende në luftën kundër COVID në përgjithësi.